Legjendarja Bubulin ka mbetur në kujtesën e brezave dhe ka lënë gjurmë të pashlyeshme në historinë e Greqisë. Jeta e saj është vërtet befasuese. Lindi në një burg të Stambollit, në atë burg që banorët e quanin Kështjella e Shtatë Kullave. Ishte mëngjesi 11 maj të vitit 1771. Nëna e saj, Shkevua, kishte shkuar të takonte burrin e saj, kapedanin Pinotis, që mbahej i burgosur në Osmanë. Ishte një luftar i rezistencës greke, që ato vite luftonte për çlirimin e Greqisë. Gruaja këtij luftari kishte shitur gjithçka që kishte, vetëm e vetëm që shkonte të shitë burrin e saj. Rruga deri në Stamboll kishte qenë gjatë. Më kot kishte kërkuar ta ndihmonin në dyert e fanarit, por më së fundi kishte mundur ta siguronte një leje që takonte burrin e saj. Çuditërisht, atë mëngjes kur mbriti në kështjellën e Shtatë Kullave, burrin e saj e gjeti të vdekur në qeli. Kishte ditë që kishte vdekur. Nga dhimbje e madhe, gruaja Shtatzan lindi para kohe. Burzino, shoku i armëve të Pinotis, i burgosur bashkë me të, e ndihmoi gjatë lindjes dhe kërkoi të vendosë emrin Laskarina në kujtim të nënës tij. Disa javë më vonë, me Laskarina në duar, Shkjevua zbarkoi në shtëpinë e saj në Hidra, por shumë shpejt largohet në Specaj, ku dhe martohet për zdyti. Edhe atje banorët ishin arvanitas, por më të butë e më të thjeshtë se ata të Hidrës, rivales tyre. Në Specaj flasin arvanitika, pra Shqip, gjuhën tonë, shkruan Mikel de Grece për me zgojës e Laskarinës. Në fakt, nëna, atim dhe unë ishim grek pa qenë të tilë, ishim grek me shpirte me zemër, me fe dhe me ideal. Edhe sigurisht grek të sakrificës, sepse ne jepnim dhe jetën tonë për Greqinë, por jo grek nga gjaku, si pas historianëve puristë. Unë jam një arvanitase, me një fjalë shqiptare, që prej kohëra shtepër të larta, racajon ka pasur emrat ndryshëm, valli jemi Pelaz, Ilirian, mos vjen valë gjuha jonë drejt për zdrejti nga sankritishtja, si që pohojnë ekspertët, di vetëm se ne kemi ardhur në Balkan që prej mira vjetës dhe jemi shpërndarë në për koloni, po thuaj nga donë për Greqi, Hidra shqiptare, Specaj po ashtu. Këto janë fjalët e Bubulinës. Ajo u rrit në një ambient arvanitas me këngët dhe zakonet e tyre, të njëjta me ato të Shqipërisë së Jugut. Të njëjtat këngë, mite e tradita. Shumë e re ajo dashurohet me një grek nga Specaj, të quajtur Dimitris Jonuzas, që në atë kohë si gjithë burrat e këtyre ishujve, rrejte detet e Greqisë dhe të Mesdheu. Në historinë e atyre ishujve, Bubulina do të ishte para gruaj do të thyen dhe zakonin e vjetër, duke ja lënë fëmijët nënës së saj. Ajo ishte para që ndoqi të shoqin der. Ai e mori atë në portet e Italisë dhe Dalmacisë, e çoi tutje në Smirnë dhe në portet e Spanjës, ku blinin armë prusiane dhe angleze. Në Marsej të Francës shisnin grurë dhe blinin mëndafshet e famshme të Lionit, apo verëm Bordeaux. Në Kartagjen shisnin hajvjarë dhe blinin verën Malaga. Tregtia u shkon të mbarë, edhe pse u duhej shpesh të luftonin me piratët Korser apo doganierë turqë. I frymzuar nga Katerina e dytë e Rusisë, Jonuzas nis luftën në det kundër otomanëve dhe Bubulina Trimi e shoqëroi në momentet më të vështira e tragjike. Marinarët e thrishnin kapetanica, sepse ajo ishte fort si një burrë dhe armë timbante gjeshur në brez. Një ditë në Specaj mbriti trupi pa jetë i Jonuzas, vrarë në betejë me otomanët në ngushticën e Sicilisë. Bubulina 26 vjeçare mbeti e vetme me tre fëmijë, por shpejt Bubulis, miku më i ngushtit shoqit, do t'i propozonte që të martohet me të. Dhe përsëri, duke ndjekur Bubulis, Laskarina do të vazhdonte aventurën e saj me detin, luftën dhe jetën boheme. Edhe Bubulis ishte trim e njeri aventurës. Me të ajo do shtis Atlantikun, do të shkoj deri në Buenos Aires, në Lisbon, Kartagjen dhe detin e zi, deri sa një dita i vdes në i betej kundër piratve dhe ja kaloi Laskarinës gjithë pasurin e vetë. Bubulina tashmë nënë 7 fëmijëve, dy herë grueve, në moshën 20 vjeçare, mund ta kishte mbyllur jetën e saj, por ajo nuk u ligështua shpirtërisht. Mendjen prek dhe shkatësi rrallë bën që ajo shpejt ta fitoi krejt pasurinë e shoqit, duke kryuar marrëveshje dhe alianca me pronarët e anijeve, dhe duke u bërë partnere me flotat e tjera, duke rritur dukshëm numurin e anijeve të saj. Në një kotë shkurtra ju arriti të kryoj një pasurit konsiderushme. Një nisme tilë së mund të kalon të si e pa vënre. Perandori Osmane deklaron fajtore për të rëthi, për shkak të skaluar së burrit saj, që kishe kaluar në anë e Rusisë Cariste, gjatë luftës ruso-turke për kontrolin e detit të zi.
dhe u përpoj t'i konfiskoj gjitha setet e saj. Bubulina kërkoj mbrojtje prej ambasadorit të Rusë, Strogonov, i njohur për tendencat pro-helene, dhe ajo zbarkoi në kishat e Konstantinopolis, duke kërkuar të bisedoj me nënën e Sultan Mahmudit të dytë. Ne nuk e dim se çfarë tha e çfarë kërkoi Laskarina, apo cili ke qëndrimi saj. Ndoshta ajo bisedë kokë më kokë midis një gruaje me një grua, apo mes një nëne me një nën tjetër për jetën e saj të deri atëhershme, o ndoshta i ka rrëfyer për fëmijët e saj, duke kërkuar ndihmë si t'ishte një vajzë. Dihet vetëm se nëna e sultanit e prekur shumë nga guximi dhe kurajo e saj gruaje, e bindi djalin e vet që t'hikte dorë nga konfiskimi pasurisë saj. Pas një qëndrimit shkurtër në Krime, Bubulina u kthye në Specie, dhe jo vetëm për t'ju përveshur punës, por tashmë duke sjell me vete edhe errat e revolucionit. Gjatë qëndrimit në Konstantinopoli, Laskarina në fakti që bashkuar si e vetmja grua, shoqërisë së fshet Filiki e Teria, një konspiracion për lirinë e Greqisë. Prandaj kthimi në shtëpi i saj përkoi me përgatitjen e përpikt të kryengritjes kundër sundimit turk dhe konkretisht blerje paligjshme armëve dhe municioneve, transferimi i fshehtit tyre me anije në shullën e Specie, shëndrimi tyre në luftanie dhe ndërtimi të famshmit Agamemnon, një anije lufte armatosur me 18 topa, balli anive luftarake të flotës. Kjo bëri që ajo të mbledh rreth vetes një ushtri të vogël me djem më trima, apo palikarët siç i quan ajo vetë, një organizim ku ajo paguan dhe ushqente dhe mbështeste krejt anije dhe ekuipazhet. E gjithë pasurie sa ju sakrifikua për çështjen e çlirimit të Greqisë. Më 13 mars 1821, me një gjimim topi të Agamemnonit, komandën e cilit e mbante në duart e vet Bubulina, flamuri separatist grek ngrihet bishtis në një anije lufte. Ky që edhe fillimi i revolucionit, më 3 maj 1821, flota e ishujve të Specias, Hidras dhe Psaras sulen drejt Nafplios, për të organizuar blokatën detare. Ikonografia zyrtare praqet Laskarina Bubulinën ashtu në këmbë të Agamemnoni, me shikimin përpara, me krye të mbuluara me veshje tradicionale, me krahun e drejtuar në pushtim të kështjellës, tashmë mbrojtur nga 300 topa. Betejë që e zjarrt dhe kapedania, siç quhej ajo, zbarkoi në terren me njerëzit e saj dhe me gjithë energjitë merr pjesë në betejën e parë. Edhe mandej vijuan betejat të Monemvasit, Thylos, Argos, ku ajo humbje dhe djalin e partë Sajanin. Kështu shkruan autori Josef Radi në shkrimin e përkthyer prej ti e të publikuar nga Zgjohu Shqiptar. Edhe vdekja e Bubulinës ishte tragike, teksa pinte kafe në balkon në shtëpi saj, goditet me një plum në kokë nga një arbanitas, vajza e cilit ishte dashuruar me djalin e saj. Gjaku i rrëmbyer shqiptar nuk e kurseu Bubulinën legjendare. Ajo qëndron denjësisht në krah me heronjt të revolucionit grek të 1821-shit, që bën emër e shkruan historit rrallë, si Plaputen, Karaiskaki, Marko Boçari, Foto Gjavela, Odise Andrucu, Ali Farmaki, Kosta Kanari, Kolokotroni e shumë të tjerë.